Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Heidi Baci është emri që po e hasim në çdo moment dhe në çdo vend kohët e fundit, pas shumë thashëthemeve që Heidi dhe Romeo janë ndarë, me sa duket një gjë e tillë ka ndodhur me të vërtetë. Këtë gjë evolosi vet Heidi, teksa mori vendimin për të larguar nga Shqipëria dhe për të rikthyer në vendin e saj të lindjes në Itali. Pas këtij vendimi, ajo zgjodhi të hiqte të gjitha fotot që kishte me Romeon në rrjetet e saj sociale. Por edhe pasi ka kaluar një periudhë mjaft të keqe, Heidi Baci me sa duket i ka hedhur të gjitha mbrapa dhe po shkëlqen në çdo dalje të saj. Në fotot e saj të fundit të publikuara, ajo duket mjaft të qeshur dhe shumë e angazhuar me punë. Po ashtu edhe në storyt në Instagram ajo ka treguar se është mjaft e angazhuar me reklamat të shumë produkteve, duke treguar në një farë mënyre që po e kalon mjaft mirë këtë periudhë.